качает из вразат. Пронеет это покуптымт. Чет из вразат. А ты куду это ж протеета? Че там дешата? А ты кулин делай? Të gjithë kanë marrë kaje të njëjtë me perëndimin e tij. I forti dhe i dobti janë rrëzuar së bashku. Dikush me gjithat mundohet të lëtë gjurmë e të rikthej shurmën. Frank Sinatra e Luciano Pavarotti. Oh, God, you're chiefs. Far Eye Fleeced is back. Kipës në shtatë sabajt. E gjinja i qelin sytë na i mshelim. Familë. Adin që akum menu birë. Me bo një farsuste, adin. Nish dysh, tresh mu bo kipës, edhe me thujtë të treshi. Fang! Me thike, edhe pak një ani mu bong, bong, bong. Edhe dhe më bo. I familë. Gjem, a ko mundësi me liru tavolinën se kena me pastru lokalin? Hajt, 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 Mirë, njerëzë normal, mjë dhonë qëtu kamarieri i kishar dhe nate. A që neve s'na aloqja, birë. Vëzëshën, na i na fërt flesht. Që jam rënë onën. Kamarieri edhe ka një gotu që shtu të njëjtë. Ani, ke të njëjtë. Qërë birë që zanë, që që shu pëtë puna. U familën. Ai, cum prea e thăit, bir. S'pă mui, mi-a înzonat moje. Ce e bir? Si shlem. Gjite, gjite pak. Kur të kërdien n-ai kush, e mi-e tapja që dorën dhe i gjite që shtë prishet puna. Atja, që po june? A, që po e birë? Po, më birë, më birë, më birë. Po, më birë, më së dhe su se nga delë zonë i zi. Qire birë, këtë prishtinë në kipës të pojë. Ma le, këta për në vërre, më birë. Sa ka më elefanti ti. Pa, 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 ma le për vërre, më birë. Oj, atan dhe, na dhe, këtë dhe, po, më birë. Mas vërrimi, birë. Qifësha largëbarin. Largëbar zekolli. Si shkaj që ke heqë birë? Asë mu se më pëllqej birë. Oj, në më nëse. Si e të odë më këtë birë? Kja të vëtë bi nuk shkën kështu. Qësh për të birë? Për të birë katastrofë. Lakë që të vëtë më këtu, pe që moj me më vetëm fukaraj të cëfë birë. A përden mëtë punë shpe, mëtë jashtë, s'ti birë. Për qëta kajta? Ima mësja qenë onën, na i na mësu mës me pas cent bardë kur mëskaj për palidhje. A birë na duhet me qenë falenderus. A birë, të në ditë në gipës të u bo, ka njeri qotë në 8 sabat, dhe në 4 punon. E kur vjen shpe fëmija a u i bon 8 dhe 10 dhe qa ka majtë men? Kur gjë eqë? Qatë rogë. E da, qatë rogë se të një qenë onën.
A na kurgja s'mojna me një zbirë, qitë kurgja, hajtë vetë në qyshe kom, jo emrin e di. Pa e birë ku e dignitete? Dignitet gërgjaliu. U gërgjën e nonës. Mërej, gërgjulk. A që kja ka e mirë birë? A përshe kur koncentrona e që pojë i jaqin nonën, a? O birë, du të me bo pare, o birë. O birë, parja të prish, ngo dosti. Ja be birë se nuk të prish. Nuk të prish, o birë, krym në e shkollë se dy fjallë si jem ka di mi lidhë. Krym në e shkollë, vesh me pak, na i loqë, na i banesë për shfalerka. Alla birë, shfalerkat nuk e hajnë me banesë. Veç penthouse i raton. Shkon atje në Dragodan, ja ble një në katet, edhe ratot, se për ndryshe adin së qenë rësh. A i ti e tirë, po s'ta gjelë telefonin, a vedem. Qa, për rësh du të me punu. Qa ki be birë, pëse po më lungë shdu me rësh, le mës ja qenë onë, no birë. Qetëso, birë, qetëso. Sobër, sobëri i ka selametin. Qa kore për më folë se për eftë, birë, shenjë se tripa. Ja birë, më pripti e ka, abdin, ati i shenjët, kungimi, që si sene. A na i kena sobëri, selameti, që si sene. U, motrëm, tërqipësha. Qa ka që kjo birë? Epe, që shi lidha senë, si Spider-Mani o birë. Mira, importojmë grunë. Në të qitë grunë i nonën ty të qitë. Me qa me shitë atë grunë? Kokër, kokër, a qa me bo birë? Ma be birë këfilo pak? O birë, për që të ka njësa dhe beza o birë? O birë, bejgja nuk u bo gips, neve gipsin na i kafshi trunin, dhe o birë sa në zdina. A që të ka njës kastrozis, o birë? E po, kastrozis, o po. Gjin ka ala, shumë e ka pas të mirë që ato. A ne, a qëllëm një call center, o birë? Qysh, be, ma be birë, qa me bo në call center si duda me najtë, ma s'pari gjunë shqipë, nuk e dina, qa me bo në aty, si kungull të najtë, si bidim. Dhe me lanë, birë. Dhe me lanë këtë mëtë. Kënë? Barën, birë. Për thua? A jo, më sfarë dhe që kështu ma abetë. I familën, me në oa që për një me këtu mdollë zemra për i thëni të birë. Jo, birë. Jo, barën me lanë, jo, bo, birë. Dhe me qëllë në i biznesë, o birë. Dhe me punu se për të qinë onë, për ta doj këjtë për tavoline. Dhe të mu këfilë, o birë, mo. Ka dole se bëhet mirë, birë. Letin Albini edhe ketë kanë mu bo mirë. Ha bello pjeta shifësha familje. Ani hajtë qko te asha ti bra, hajtë te bosi jo të atje, hajtë janë ko. Djem, a ka mundë si me liru ta ullinën? Lujti ma qivi në onën që kjo, a? Hajtë mërqia në onën. Birë, nale më se bë mos pa. Më se bëmë është ta se je kam shka nërva. E ta thej krytë për tavolinë e mundën të asilë. Mi të shtim rena, virë. Që virë? Era liri donë. Pëzarë, po mëse ka njëre me herë të vetështë. Pa mëre që shë. Virë, s'kam sora pa i upë të gramë. E ti mirë, këqërë mua, virë. Ku birë shtak shatë që i motërën prëllë kujesë. Qubir për jetëm, këshyrëm gjejmë naj punë, të fitojmë naj parë, hajtë të qub. Ma mirë me shku me gjejtë punë naj konë, bërë, serizisht. Ka dalëm, ka vedhe që atë vazhdo. Jo, ljo, du të mu që me kapër e me, qa kjo pst. Qa, bir? Ani, hajtë kapë ti të qifë telefonti në onën, hajtë kapë ti me të kapë kamera të naj. Tja që si jakë në mështë shirë. Covid! U ka ti pak! Hajde, hajde, u ka ti pak! Ej! Gjere virë, gjere virë! Gjere, vje e bardë, knej gjelë bërë të mbari! Kjo të dhesë, kjo të shukë! Vje, no, go! Nga vje në alërë. A, folë, folë, hajde. Qa ki në orë në këtu? Këtë albi, qërë. Nga ta shesin lojtarë. Apo këpëtan? Pa? Dëmohë në ardhë me është skatish. Gjede. Qëka skatish, bi? Këtë
Ta be birë që shesin lojtar. S'ka t'ishe Airlines. Jo be birë. Në aeroport duhet me shku, o birë. O birë, bre, këta që shesin lojtar. Qyshe dojnë aty. Po, dhe që e dhe mësë më ka për fjallit, tash birë. Gë. Më falë. Tash, ti e din që e din për në rej. Më unë lirë dhe në rëndësi. Jo, ti s'rem birë. Njere ki rajt për Pashkët, edhe njere për Bajram, të naj gjithë ki rajt birë. A, nga, nga më tash të nëllu. Më tash shkujnë në tina, edhe i thujmë që ti e talent. Ti e talent? Po, që ta dhe ti ma lunë lojën të ne. Prit, une thëmë, ti e talent edhe që ta me shti që të nkryp. Që pa veqë shtë nkryp, ti e talent. Mi mitë që i nonë nuk e arroj që t'laf. U kryp, hajde. Hajde. Kuts, kuts, kuts. Birë të nëllu. Posh motrin, posh atë zot, mëse bëmo shto, posh këtë qa kinë shpe mëse bëmo. Ane të kësha bëhu në i partë të njëra mu, mëse bëmo bjo, të i përpëm shko njërva, mëse bëmo. E, pishti i birë që na vyjnë a isa në përdori, mëse ne. Da O shkërdat! Shkërdo! Jo, këtina. Po t'jam, po më Bulirë të në Latife. Fit, me qëta. E... Gigja. Qa me minë mund jam? E... Mina tërlat pak. Ajde, misë pak. Ok. Nuk në me bëhaj dora. Jo. Se... Në levin. Po? Go. Qa duhet me bo... Kështu... Qa bënë jo? Na, me na qojmë lojtar. A... Na, me bëbëjshim. Pak se... Qa duhet me bo për mushit? Jo si Zuz, po kështu si lojtar, po mërej. Po, do të me kun të regjistru me një klub? Jem. Do të me ushtru shumë? Po. Ushtru? Edhe me kun talenta. Edhe talenta jem. Okej, Qa muna mi ndimu një? A një marrë me ushtru, a? Po. Po. Ti besë? Kë. Kë. I... Na falë. Time out. Qështë i thonjë? Ndrej. Qështë këtena? Mira, tash është në qëto mundë që të ti të e gjishtat. Veqa, e pe që zhenolla, se tash mësë përna i ka, vedin. Nga. A tash më në birë që ti e talent, a tash të me thonë që ti e talent. Allah, në birë unë e të marë në qafë. E topin tash të për tullë, kështu të mesin që të gjishtat e ka mësë birë e gjitë topin e lorës. Do më thonë unë e këgë, nabit, do të me thonë. E ti bjë, abitin se që ashtë të duësht ti, adin koncentro dhe tash ti, që jo mune. Qa unë? Ashtë ti je pak. Qa? Qa jam? Me i shpejti. Shme maqës, ju vim ty në të shpejt. Ej, shkërdo. Po t'jam, unë. A vendos? Mu më bëhë unë e kogna talenti. Kytë e koka! Okej, a ti bëjë që aty do kuna, i bëjmë do shtrime, edhe këshyri mande që unë me bëhë. Anë, barë. Okej. A vazhdoj? Ej, po. Idu. A falë se s'di, e di që ako, i duke të vetja, e që pëjtë në menë, as di shka u bo. Shkërdhin. Po? Që ako me bo? Po, a zhënë e përku, na? Kalo, edhe këtë o pra. Lej. Me vrapu, në përku. Bravo, Birinho! Vazhdojmë prapë njëjtë, edhe në fund shkën e bë një punë. Jo... Skleka! Sklek! Birë si dush, ajtë tërlatja, si mi atë tërlatë dikuj nga skleka, o birë! Aja, a mi së plojë atë birë? Mi bërë birë. Moje stoj s'pak, hit me baby one more time. Qka i bone? Nuk ho birë, goj i grogu hum. O, flok po më qe trupi. Qyre sprintin! Apet se flok jëm. Po më i më nëllë. Oh.
Bravo, bir. Ej! Bir posh shpirtin anons, posh ato modra që i kishe se bën shto piu-piu, mo. Posh modra se shire se soj se ndëna pranu më pun kërka. Më se bë, mo. Shumë vërtet. Që veç pishti këtu mrenë. Ani, më se bë, mo. Telespektator të ndëruar, kena dal për i dare. I dare Selimi. Shui. Nëse dhe që të nuk në pranojnë pun, së në gamit tjetër vesh më shku në aeroport, në bisht aeroplanit edhe në Suarek. Ndima teknologa jeni jo, apo qka? Op. Une jëm ingjineri makinerisë. Une kom studiu në Universitetin e Harvardit. I... Mirë shumë, ne kemi një makineri dhe më matë veçantë, e cila kërkon dhe më staf që një procesin e punës, mendoj që nështë ju më në tja dërni. Pa. A shkujmë tek makineria? Po. Vazhdojmë atër. Hajde. Dima, kjo është dhe mund makineria për cilën bisedu më herët. Makineria është dhe mund vitit fundit, është në njërë automatike, dhe mund i gjithë procesi, tu fillu dhe mund nga fryrja e provetës, deri në mbyllje, i gjithë procesi kryet në mënyrë automatike. Bir, në, kjo makineri punon me cilindër? Jo, kjo makineri punon me cilindër, kjo është punon në mënyrë pneumatike. A është dëmdheqa, po? Qështë për me në dëmdheqa? Makina është dëmdheqë. Makineria është prodhus kosmo dhe mund prodhus gjerman. Bërë, mësë që kemi hoqë venit. Dima, a provojmë dhe për më mire kemi? Po mëre? Po ala. Kjo është uniforma. Merë uniformën, vazhdojmë në depo, ati është menageri, dhe mund që të regonë që kënë me punu, dhe mund është punë e letë, kënë me palë ujë. E, naj pozit ma të lavërdesh me kështu skene, a? Po, kënë na pozitja ma të mira, mi po të dënë kualifikim, to që shpesha unë jo, nuk kënë dhe mund shkollë të krimi. Jo, Ola. E, sënë në atë lojmë. Se shkollën pak largë kemë. E, sa është rruga këtë? Rruga është 500 euro. Hepe, hepe, pak. Hajde, hajde. Hajde, bak, hajde. Dima, unë s'kom ku me upë me juve, unë e po vazhdoj punën, jo vazhdoj një rrugun e juve. Kriz, Bir. Strejti i keq. A hecim? Hecim. Ska punë për varën e fliqt. Nashta që shto gona shkru me. Garant. A e cimbir se strejt. Gjithë.